Mirëmëngjeset të dashur shikues, po ju përshëndesim këtu nga studiot e televizionit Tribuna, po e nisim bashk edhe një të mërkur këtu me mëngjesin në Tribun. Për gjatë dy orëve sa do të jemi së bashku, ne si edhe çdo ditë tjetër punë, do të mundohemi që tek ju të përcjellim informacione sa më interesante, informacionet e fundit dhe ato që do t'ju hyjnë në punë gjatë ditës tuaj të përditshme. E ndërkaq që ne ju ftojmë juve që ju të vazhdoni dhe të na shkruani përmes faqes tonë zyrtare në Facebook me titullin Mëngjesi në Tribun, duke na përcjellur kërkesat dhe idet tuaja për çfarë do ngjarje apo informacion që dëshironi të shihni në programin tonë. E disa nga titujt kryesor që për sot do të mund të ndisni në mëngjesin në Tribun janë: Alkend Pozhegu, shqiptari që sërish ja ka mësyrë të hyjë në librin Guinness. Sjellim reportazhin nga Gjakova. Në studio vinë dy aktorë të njohur, të cilët kanë marrë role të mëdha. Turkish Jazz Week sërish në Kosovë, sjellim nga studio detajet të organizimeve. E rubrika e to shëndetshëm dhe sjellim kuriozitetin për Benazir Bhutto, gruan simbol të demokracisë që e vran. E ndërkaq të dashur shikues, nuk bën asesi të nisim ditën pa mysafirët tan e pa rubrikën Fillo ditën, ku çdo ditë e kemi për detyrë të mësojmë nga një recetë të re, e për këtë patjetër na ndihmojnë edhe mysafirët e ftuar që çdo ditë vinë të ndryshëm e të profesioneve të ndryshme, por çka shumë e rëndësishme edhe me receta nga më të ndryshmet, me qëllim që na sjellin receta të shëndetshme për një ditë të mbarë e një ditë me plot energji. Para se të kuptojmë se kush na pret te kuzhina për sot, ne falenderojmë Meridian Express, sponsorin ton, që na mundson të nisim ditën si është më së mirë. U rikthyem shumë shpejt në studio të dashur shikues, e derisa te kuzhina të jenë tërësisht gati, të receta të jetë e gatshme, ne ju informojmë rreth temperaturave që do të mbizotërojmë për sot dhe nesër, sillim parashikimin e motit, por ju mos e ndroni kanalin, qëndroni me ne, pasi që shumë shpejt lidhemi bashkë dhe kuptojmë se kush është mysafiri ynë me cilin do të nisim ditën e sotme.
E tani më jemi gati me rubrikën Fillo Ditën, jemi gati me mysafirin ton, e tek studio tjetër për të të mërkur në pret të mysafiri unë Gentian Morina. Gentian, mirë mëngjesi dhe mirë se erdhe në mëngjesin në tribun. Mirë mëngjesi, Anita, mirë mëngjesi të gjithë shikuesve të Tribuna Channel. Gentian, qëfar ke vendosu, qëfar recete me na përgadit sot? Po, sot do të përgadis një smoothie tropical. Këtu kemi me ananas, banane dhe lëngë portokalli. Atër, Gentian, po të lam që na shpjegosh neve dhe shikuesve tonë të mirat e këti smoothie, në ndërkohë na shpjegosh edhe për përbërësit, pa që edhe ne jemi të interesuar të kemi diçka të shpejtë dhe të lehtë ta përgatisim për mëngjes. Po, Anita, pa tjetër. Mund t'ja filloj. Do të thotë, e marim ananasin. Spori i prisëm gjithër. Pastaj edhe fundin e ananasit. Ananasi si që dim është me i vetim mjaft të veçanta. Dhe i kum livorën. Pra, vazhdoj me prerjen. Do të për këtë smoothie nevojitet në 2/3 e ananasit të përdorëm. Dhe prerim në copsa të vogla. Pjesën tjetër. Pastaj vazhdojmë e hudhim në mikser. Nevojitem për këtë smoothie tropical 3 banane, apo si pas dëshirës nëse donë edhe më shumë. Vazhdojme me copëse. E hudhëm në mikser. Ky smoothie tropical ka një shije mjaft të veçantë dhe është shumë e shëndetshme. Nuk jam kuzhinier i mirë, por do e provoj sa që vazhdojmë me bananën e fundit. Dhe në fund e hudhim lëngën e portokallit. E mbyllim mikserin. Thank you.
ri. Pra, kjo është smoothie tropical. Kështu që ju këshilloj të gjithve që ta provoni në mëngjes sepse është shumë e shëndetshme. Gedian, faleminderit shumë. Janë tre prej përbërësve që unë i kam shumë në qef, kështu që po besoj që edhe ka dalë si recetë e shishme. Po, pa tjetër. Edhe emri interesant, smoothie tropical. Atër, uroj që kjo mos jetë era fundit që ti jesh mysafir në studion tonë. Recetat të tila janë gjithë mund të mirë së ardhura edhe të nevojshme për neve dhe shikuesit tanë. Faleminderit shumë. Faleminderit Anita, punë të mbarë. Të dashur shikues, ishte ky mysafiri ynë për sot, Gentian Morina, me cilin edhe nisëm këtë të mërkurë. E uroj që tani më veç keni filluar të përgatisni edhe në shtëpi tuaja këtë smoothie të shpejtë dhe të lehtë, sidomos për juve që zgjoheni herët për një ditë me plot energji, diçka e tillë është shumë e nevojshme dhe e kërkuar, besoj. Sidomos duke pas parasysh që është e shëndetshme. E tani është koha që tek ju të sillim në fakt lajmet kryesore të cilat do të mund t'i lexoni sot në të përditshmet tona e për këtë patjetër që na ndihmojnë edhe gazetat që i përzgjedhim çdo ditë për ju. E ato që do të dëgjoni në vijmë janë vinë si lajmet kryesore dhe brengat më të mëdha të qytetarëve në vend dhe më gjerë, e lajme analiza dhe opinione për ngjarjet më të fundit në vend, apo afrohet dita e zgjedhjeve, tani më vetëm janë bërë deklarimet për koalicionet para zgjedhore dhe kush me kënd është në koalicion, sa po mirën vesh partitë me zvete, shojmë se për këto tema qëfar kanë shkruar sot gazetat. Dite mërkur, 17 maj 2017, në kohën ditore mund të lexoni. Sekseri që merë para për mbylljen e hetimeve, skandal në sistemin e drejtësis. Prokuroria ka nisur vitin e kaluar një hetim për disa zyrtar të qendrës për avokim dhe diplomaci, në ndyshimin se kanë krijuar skema piramidale në përmjet të cilave kanë mashtruar fermer të shumë. Por, zyrtarisht, gazeta ka mësuar se kësaj OJQ-n e vazhdimësiu janë kërkuar para nga sekser të policisë së Kosovës për të ambyllur rasin. Kun ka refuzuar që të pagua 100.000 euro, sa u ishte kërkuar, ata janë arestuar. Për gjitha këto, gazeta ka mësuar se ka incizime. Disa ka këto incizime i posedon edhe vetë koha ditore. E ky lajm i plot vion në faqen e 5. Dhe në faqen 2 mund të lexoni qitaku Serbia duhet të pranoj Kosovën si shtetë. Vetëvendosja premton përfaqësimin e mërgatës në kuvendin e Kosovës, është lajmi i cili i plot vion në faqen 3 në të përditshmën koha ditore. Mbi 720.000 persona nuk përfshihen në statistikat e punësimit. Është lajmi tjetër i cili si i plot vion në faqen 4. E në faqen 8 mund të lexoni, Gjermania u ofron azil puçistëve turqë. Është lajmi tjetër me titull ndryshimet ligjore për FSK-n kthehen në pikën 0, ku vendi kthehen mbrapsht 26 projekt ligje që ndodheshin në procedur shqyrtimi. Është ky lajmi tjetër e të cilin të plot për sot mund të ta lexoni në faqen 22. E ndërkaq lajmi tjetër, kolosët e teatrit serb edhe me portretin e Bekim Fehmiut. E ndërkaq e përditshmja zëri për këtë të mërkur, si lajmë kryesor, ka përgjedhur Haradinaj i prin krau të luftës kundër LDK-s dhe vetëvendosjes, që nga dje skena politike kosovare duket se është darë në dy bloqet të mëdha. Krahu i luftës është bashkuar në njërën anë, duke lidhur një koalicion të gjerë mes partive PDK-AK-Nisma, atyre do të prisi kandidat për kryeministër Ramush Haradinaj. Kurse në anën tjetër janë rështuar partite paqës, LDK-ja, AK-rëja dhe alternativa, vetëvendosjet do të garoj e vetme. Lajmi plot ky të cilin mund të lexonit në faqen 4. Në faqen 2, qitaku nuk ka Shqipëri të madhe. Së paku 25 kandidat për deputet me akt akuza ose nënhetime, thot lajmi të cilin mund të lexonit të plot në gazetën zërin në faqen 7. Në faqen 3, Abdullah Hoti, kandidat i LDK-s për kryeministër. Lufta për lista, thot lajmi tjetër, të cilin të plot mund të lexonit në faqen 6. E ndërka që Gazeta Zëri, si lajmë kryesor nga ekonomia për këtë të mërkur, ka përzgjedhur jeta në strehimore me qenë endacak në faqen 8.
E ndërka që po ka e re, si lajme kryesore për sot ka përgjedhur njerëzit e politikës po shkretojnë Kosovën. Lajmë kytë të cilin të plot mund të ledzoni në faqin 4 dhe 5 ku flet Recep Çosja. Në faqin 2, qitaku Serbia duhet të pranoj Kosovën shtet. Intervis me kryetarën e alternativës Mimoza Kusari Lila, lajmi në faqin 6 dhe 7 ku thuat se nuk bëm koalicion për pozita, por për zhidjet të problemeve. Dhe në faqin 3, lajmi tjetër sërish flasin për zhidjet, koalicionet para zhidhore e bëjnë garën zhidhore më interesante. Qitaku Serbia duhet të pranoj Kosovën shtet, lajmi që vjoni plot në faqin 2, e ndërkaq tek epoka e re për këtë të mërkur, mund të lexoni lajmet kryesore nga ekonomia, Agron Mustafa, Z-Mobile-it do t'ja paguajmë asnjë cent dhe lajmi tjetër pritën marveshje për lehtësim të bizneseve, lajme këto që mund t'i gjeni të plota në faqen 8 dhe 9. E ndërka që dashur shikues, këto ishim vetëm disa nga titujt kryesor që për sot po pushtojnë gazetat tona, jemi dëshmitarë që lajmet kryesore kanë të bëjnë pikërisht me zgjedhjet, të cilat pritën të bëhen me njëherë në fillim të muajt vijues. E ndërka që ju mund të informoheni edhe shpejt edhe online, dhe këtë mund të abonit duke kërkuar gazetatribuna.com. Tani shkoa që ne të shkëputemi për një blog publicitar e për të rikthyer në studio me tema dhe mysafir të tjerë. E tani të dashur shikues, është koha që të shohim një reportazh të përgatitur nga gazetarja jon Drita Rashiti. Ajo sjell artistin që treton të marrë gënisin për herë të dytë. Ai ka realizuar një vepër arti mjaft interesante, për më tepër detaje që të kuptojmë edhe nëse për çfarë bëhet fjalë, ndjekim bashkë materialin e përgatitur. Kokër më kokër, po fillon të merë formën e saj më të mirë. Me 4 lloje të drithrave, po fillon sfiden e ti me portretin e këngëtares shqiptare Rita Ora. Kjo vepër arti është krijuar nga Alken Pozhegu, që po synon rekordin e dytë në Guinness. Po, sot kemi filluar me ngjesh të punojmë mozaikun me fara. Një mozaik i tillë është ekzistues në rekordet e Guinnessit, që është në Gjermani, me përmasa 272 metra katror. I po ne shpresojmë ta thejmë këtë rekord ekzistues me 300 metra katror. Mozaikin duke përdor 4 lloj farave: misër, grën, falë diellit dhe pasul. Në mozaik është një figurë e famshme botënore shqiptare, që për ne nder dhe kënaqësi të paktën ta nderojmë Rita Ora. Ftyra Rita Orës dhe emni mbi emni më poshtë është i Rita Orës. Dhe me tani është duke na jetë së mirë puna, shpresojmë dhe në finalizim dhe të marrim përgjigje pozitive nga rekordet e Guinnessit. Shpresojmë që të jetë ashtu. Pse pikrisht Rita Ora? Rita Ora sepse ajo është shqiptare, ne jemi shqiptarë. Është një kënaqësi dhe një nder të paktën të anërojmë dhe të respektojmë Rita Ora, se gjithë e dim që farë bleftë e ka. Kemi zgjedhë Rita Orën këtë herë. Sa ditë ka me zgjatë, sa orë ka me zgjatë punimi e këtim mozaiku? Ne kemi planifiku sonte në mramje, ose dhe njësë paradite të aprofondojmë. Kod saktunin nuk kemi, i kemi bëhë disa para logarit para fëta kur mund të aprofondojmë. Ju tha që kemi, ka me qenë edhe si loj ekspozite kjo këto, sa ka me qëndru? Po, kemi mandoj 3-4 ditë, është i hapën për çdo vizitor, për një janë të mirë se orën dhe kënaqësi. Sa pa të të vështirë diri sa e gjetët ose puna se këto? Këtë herë ka qenë pak vështirë sepse është një figur më rëndësi dhe kemi punu shumë ma tepër sepse është Rita Ora me vleftë dhe me famë botënore. Jemi kushtu pak më tepër gjithë ekipi, duke falendëru Patrit Bakallin, së është kushtu në maksimal, Brëndoni, Shpati, Qëndrimi,
Miloti, kushtrimi, kemi kënë gjithë të angazhun, në gjithë detaj, imi mundu të nxerim ashtu si që është rita. Po tash keni ndarin bashkëpunëtor, me cilin jeni të punu bashkë me mozaik, apo je taman vetëm të punu? Ne jemi grup punës, për momentin jemi të punu tre vetë, mi po gradualisht me kohën, sepse dikush është me obligimet punës, që është ta gjenë kohën dhe rasin dhe aktivizohet këto. E keni punu dhe mozaikat ndryshme tjerë dhe punimet tjera, me qatë keni ju edhe në librin genisit, që që po mbetën me preferuara jote? Tash për momentin Rita Ora për ne është një ndjenë ma veçantë të punojmë, sepse gjithë e dim çfarë figura është Rita Ora, dhe besoj do tjetë diçka një jetë një punim shumë ma i veçantë se punimet tjera. Qëfar mesajë kishë me qenë jyti për gjitha ta shikust, ose edhe atër që po dëndë të me konguru të ekilibri i genisit? Besoj qdo fjallë është e tepër kur ta marrën edhe kur kemi parasysh kush është Rita Ora. Është një knatësip se jemi një shqiptarë dhe kemi edhe Rita që është shqiptarë. Po e dëgjojmë rapa dhe muzikën e Ritës. Kë ka qenë për me dhanë inspirim ma shumë, motivim, apo veç këto? Jo, ta ka përgatit Brëndoni, ta përgatit edhe muzikën, kështë që ta kombinojmë, ta mund t'ja kushtojmë vetëm e vetëm edhe t'ponojmë gjatë tërkojmë vetëm për Ritën. Më po t'ja për shumë a shumë të dhe. Në tje, pa ashtu, që ashtu. Mira, kënë falenderit shumë që ishe pjesë e intervjisës. Falenderit juve. Rreth 2000 kg të farave, me një mozaik prej 300 metra katror, u punua në salën e sportit në Gjakov. Një rekord i ngjashëm në këtë kategori mbahet nga një artist në Gjermani, por me 272 metra katror, e që kësaj radhe, Pozhegu pretendon t'ia kaloj. Gjatë dy ditëve punë, mozaiku mori formën e tij më të mirë. Ai tashmë është pjesë e rekordit botror që nga viti 2014. Ai ka punuar me dritrat emrat të dy futbollistëve më të mëdhenj në botë, Lionel Messi dhe Cristiano Ronaldo. U rikthyem shumë shpejt në studio të dashur shikues, se tani është koha që të flasim për një ngjarje që do të bëhet shumë shpejt në vendin tonë. Ngjarja kjo tani më tradicionale, shumë e pëlqyer nga të gjithë. Është fjala për Turkish Jazz Week, që këtë radhë është edicioni i 6 për këtë vit që mbahet, e për të diskutuar më tepër lidhur me programin mysafirësh që do të jenë këtë vit dhe në përgjithësi organizimin si të tillë, në studio kemi të ftuar njërin nga organizatorët, është doktor Mehmet Ülker, drejtori i Institutit Jonus Emre, një herë institut ky edhe përgjegjës për organizimin e festivalit, dhe Suna Domaniku, përfaqësuese e këtij instituti dhe njëkohësisht edhe gazetare, që do të na ndihmojë sot edhe me përkthimin. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në programin ton. Mirëmëngjes. Günaydın. Nëse është Günaydın. Günaydın. Po, flasim fillimisht për Jazz Week. Ku kanë arritur përgatitjet deri më tani me festivalin? A është gjithçka gati? Her şey yolunda mı? Türk Caz Haftası hakkında bilgi verelim ve şimdiye kadar nereye kadar gelebildik? Evet, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Tüm seyircileri selamlıyorum. Anita, sizi ve ekibinizi de selamlıyorum. Türk Caz Festivali'nin 6.sını bu sene inşallah 23, 24 ve 25 Mayıs'ta gerçekleştireceğiz. Tüm hazırlıklarımız tamam. Heyecanla sanatçılarımızın gelmesini bekliyoruz.
Kosova'da dolu dolu bir caz haftası, şey caz yoğunluğu yaşamak istiyoruz. Faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësimi që jam këtu me juve dhe me ndaj informacionet për javën e jazzit turk këtu që po organizohet. Është edicioni i 6 dhe përgatitjet janë në nivel të duhur. Gjithë jemi duke punuar dhe po e presim datën 23, 24 dhe 25, ku do të jetë data filluese dhe 25 maji data për mbyllje e natës. Edhe patjetër që po presim edhe artistët me ardhmë këtu në Kosovë. Malumunuz biz bu caz festivalinin organizasyonunu biz gerçekleştiriyoruz Yunus Emre Enstitüsü olarak. Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliğimizin himayesinde uyguluyoruz bunu. Sayın Büyükelçimiz Kıvılcım Kılıç Hanımefendi'nin caz week'le ilgili çok güzel bir sözü var. Hem sizin sorunuza da cevap olması açısından. Yine caz müziğiyle dolu güzel bir 3 akşamı paylaşacağız diyor. Bu boyutuyla biz hazırız. 3 akşam cazla dolu bir şekilde paylaşacağız. Organizatori kryesor i këtij festivali është Instituti Yunus Emre, por gjithmonë për krajen dhe ndihmën e ambasadës turke që ndodhet këtu në Kosovë, edhe ka kënaqësin faktikisht drejtori me tregu edhe një hapje të zonjës Kıvılcım Kılıç ambasadorës, e cila e ka thënë me një program të mëngjesit edhe ajo, që do të fillojë një javë plot me jazz, një javë jazz. Po, me siguri që edhe këtë vit do të ketë risi mysafirë dhe emra të njohur nga Turqia, besoj, apo jo? Türkiye dan yeni isimler, yeni sanatçılar yine gelecekler değil mi Kosova'ya? Yeni şeyler vardır. Evet, Jazz Week'i biz içerik olarak sizin de ifade ettiğiniz gibi her sene farklı sanatçılarla cazcıları, Türk cazcılarını Kosova'da bir araya getirelim istiyoruz. Evet, bu sene de 3 ayrı, daha önce Kosova'ya hiç gelmemiş caz sanatçımız burada olacak. Siç e treguat edhe ju, ose më mirë të themi, siç e keni shprehur edhe ju, risia është vetë artisti, është hera parë artistët që do të performojnë në 3 natë, në 3 datat e caktume të javës jazz, edhe kjo është risia edhe e muzikës, do me thonë, festivalit. Ju i përmendët vetëm datat, mirë po, që rikujtojmë edhe një shikuesit tanë, cilat janë datat e sakta kur do të mbahet, sa do të zgjat festivali, edhe lokacionin, ndoshta që të din edhe publiku interesuar. Caz haftası için bilgileri paylaşalım, tarihleri, yerleri, sanatçıları falan. Evet, ben caz haftasıyla ilgili böyle bir davetiyemiz var. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Sonra ka dëshirë të fletë për ftesën. Ve caz haftamıza girişlerin ücretsiz olduğunu söylüyorum. Bana pase të gjitha janë papages. Medya ve tasarımcıları gerçekten tebrik ediyorum. Böyle yapıcı, böyle güzel bir tasarım yapmışlar. Plak şeklinde bir davetiyemiz var. Është shumë i kënaqur me dizajnerat këto dhe me mediat njëkohësisht në Kosovë, për arsye se i ka pëlqyer shumë dizajni, ka qenë një ide e ti edhe në formë të CD-s. 23 Mayıs Salı günü ilk konserimiz, caz konserimiz Swiss Diamond Hotel'de gerçekleşecek. Data e parë apo nata e parë e jazzit turk këtu në Kosovë do të jetë me 23 maj në Swiss Diamond, në hotelin Swiss Diamond, ku do të performoj. Saat 7:30-da, 19:30-da. Koncerti do të jetë në 19:30, kurse do të performoj Şenay Lambaoğlu. Ja. Biraz Şenay Lambaoğlu hakkında bilgi vermek istiyorum. Ka dëshirë të jep disa informacione rreth artistës? Aslında... Në ndërko po shkona dhe video e Turkish Jazz Week për këta vet. Ja, evet, orada da izleyicilerimiz çok rahat görecekler, görüyorlardır. Ben bu Jazz Week'e yoğunlaştığımızdan beri özellikle Kosova'ya gelecek 3 tane sanatçımızın hemen hemen tüm albümlerini dinler hale geldim. Me qenë se do më thonë artistët do të vinë këtu në Kosovë, unë fillimisht e kom, do më thonë, e ka dëgju backgroundin e artistave, gjitha albumet e ndryshme të tyre. Swiss Diamond Hotel'de yapacağımız ilk günkü faaliyette Şenay Lambaoğlu çıkacak ki Şenay Lambaoğlu cazın kadın ozanı diye biliniyor. Atëherë në natën e parë do të performoj Şenay Lambaoğlu, kjo artiste me të vërtetë është quajtur në Istanbul gruaja e parë e jazzit. Birçok dünyanın birçok yerinde konser vermiş, caz konseri vermiş bir sanatçı. Kahve İki tane albümü var. Kahve printari të ndryshme, nuk performon vetëm në Turqi, po edhe në shtetet e jashtme.
Bunlardan birisi İçimdeki Aşk, bir diğeri de Zarf Tümleci. И Paperman disa albumet artistes, të cilat janë shumë të rëndësishme në karrierën e saj. Şimdi Şenay cazla, caz müziğiyle olan ilişkisini genelde şöyle tanımlıyor. O benim de çok hoşuma gitti. Onu da sizle, seyircilerimize paylaşmak istiyorum. Bunu bir söyle. Evet, söyleyeceğim de nasıl paylaşayım? Kalbim ile aklım arasında bazen çelişki, bazen korku, bazen de beklentilerimin bir yansıması benim müziğim der. Këtë rast po e tregon se artistja Şenay Lamboğlu ka do më thonë një lidhje shumë të ngushtë me muzikën jazz dhe një farë mënyrë edhe ajo thotë se truri, zemra me një vend bëhen bashkë dhe ndërthuren në muzikën jazz dhe kështu edhe transmeton tek publiku. Bu sene jazz festivalinde biz 3 gece jazz severlerle cazı paylaşacağız. Do të janë 3 net kryesore ku do të, domethënë do të transmetohet muzika tingujt e muzikës jazz. Bunlardan 2 tanesini Prishtina'da yapacağız, açılış ve kapanışlarını. Domethënë 2 net kanë qenë në Prishtinë, hapja dhe përmbyllja festivalit, kurse ikinci festivalimiz, ilki Swiss Diamond'dan sonra ikincisi ise Prizren'de olacak ki bu Authentic Anatolian Project caz grubu burada yer alacak. Nata e dytë do të jetë në Prizren, do më thonë Prizreni do të mirë pret artistin apo Authentic Anatolian Project aty ku do të jenë një grup shumë i njohur. Prizren'de yine çarşamba günü saat 7.30'da Cemal Berisha Kültür Evi'nde, Kültür Merkezi'nde olacağız. Në Palatin e Rinis, atje në Cemal Berisha tek Prizreni do të jetë Authentic Anatolian Project grupi i cili do të performojë. Aslında yine Büyükelçimiz Kıvılcım Kılıç Hanımefendi'nin çok güzel bir sözü var. Bizim cazla olan ilişkimiz ya da caz müziğinin bu taraftaki yansıması Anadolu ezgileriyle cazın harmanlanmasıyla adeta doğuyla batının sentezini oluşturan bir müzik şeklinde hayat buluyor. Në këtë rast e tregon se ambasadorja e Turqisë këtu në Kosovë, Kıvılcım Kılıç, ka thënë se muzika jazz ka një lidhje të ngushtë edhe me pjesën e Anadolisë në Turqi. Authentic Anatolian Group biraz melez ya da böyle karışık müzik melez müzik yapan serüveni olan bir grup. Po flasim tash edhe pak për grupin i cili do të performojë në Prizren, një grup shumë interesant me muzikantë të ndryshëm që janë ndërlidhur së bashku me një grup. Caz müziğinin dünya genelindeki duayenleri bir şekilde onların albümlerinin oluşmasında katkı sunmuş, içinde yer almışlar, aldılar. E tregon veprimtarinë e tyre, albumet e tyre, të cilët njëkohësisht, domethënë i ndihmojnë secilit artist për me arrit edhe për me pas një veprimtari apo karrierën më të suksesshme. Josh Whitty'den bir anlamda master desteği aldılar. E të regon një emër që është një baterist shumë i njohur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Faktikisht drejtori haroj me cekë se gjitha këto apo artistët që kanë me performu të rinat jënë të, dhe me thonë, jënë post-production të Sony Musicut edhe kjo është një etiket muzikore që njihet edhe në mbar botën, jo vetëm Kosova për në Turqi. Ja, Efsane Davulcu diye Weekly'den yine albümlerinin içerisinde sadece katkı değil aynı zamanda bir müzikle davul çalarak albümlerin içerisinde yer aldı. E tregojnë që ka bashkëpunime me emra të ndryshëm, do të thonë mikse të ndryshme që kanë bashkëpunuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Üçüncü faaliyetimiz biraz önce de ifade ettiğim gibi yine Prishtina'da gerçekleşecek. O da Perşembe günü ayın 25'i saat 19.30 yine. Do të jetë me 25 maj, e cila do të rikthehemi prapë në Prishtinë. Prishtina Üniversitesi Amfiteatrosu, yeni amfiteatrosu. Do të jetë në amfiteatrin e Universitetit Prishtinës, një objekt shumë i ri, shumë i bukur. Meri Aşkın da gerçekten cazla dolu bir sanatçı. Meri Aşkın do të jetë ai që do të performojë në natën e fundit, në natën përmbyllëse. O da aslında bir anlamda Anadolu'nun seslerini cazla yorumlayan ve caz severlerle paylaşan bir sanatçı.
E të regojnë që edhe veprimtaria karriera e këti artisti do të bazohet apo do të performojnë në natën me një muzikë të frymës ka Anadolia e anës e Turqisë? Bu sadece Anadolu'ya ait sesleri değil, aynı zamanda caz severler çok iyi bilir. Avantgard'ın sesler dediğimiz, contemporary caz dediğimiz tüm uygulamaları bir potada eriten bir sanatçı. Do tjetë një ndërlidhje, jo vetëm nga fryma e Anadolis të Turqis, po do tjetë pa tjetër një ndërlidhje me muzikën jazz. Anit, aslında biraz uzun anlattım ama kısa bir özet yapmak istiyorum. Po më duket që kom spjegu me shumë fjallë gjata dhe do e përmbylli me fjallë shumë të shkurta. 3:30 të olacak, 19:30. Të gjitha koncerte do tjetë në 19:30. İlk gün Swiss Diamond Hotel Prishtina'dayız. Nata e parë do tjetë në Prishtinë, në Swiss Diamond Hotel. İkinci gün Cemal Berisha Kültürevi Prizren'deyiz. Në Palatin e Kulturës Cemal Berisha në Prizren, nata e dytë në ora 19:30. Üçüncü gün Prishtina Üniversitesi'nin yeni amfiteyatrosunda. Yine Prishtine'deyiz. Nata e fundit është prapë në Prishtinë, amfiteatrin e bibliotekës faktikisht Universitetit Prishtinës. Ben aslında ilk günün birçok 3 tane büyük müzik organizasyonuna ev sahipliğini yapacağını biliyorum Kosova'nın. Hmm. Özellikle Prishtine'nin. E di që edhe jazz festivali do të bëjmë përhapjen e festivaleve më të rëndësishëm këtu në Kosovë në Prishtinë. Ama üçünün de dolu dolu, üçünün de güzel bir şekilde icra edileceğine inanıyorum. Edhe beson që do tjetë një javë shumë e mirë, për arsye se i takon organizimi institutit Gjönül Semre. Biraz önce ifade ettiğim gibi, aslında böyle bir davetiye, özel bir davetiye, birazdan sizin davetiyenizi de vereceğiz. Në këtë rast, është ndarë shumë i kënaqur edhe njerëve në dijek me ftesën që është pregatit. Bu hem sizin davetiyeniz olacak, hem de sizin seyircilerimizin, sizin seyircilerin davetiyesi edhe olacak. Edhe pa tjetër, edhe shikues. Giriş ücretsiz. Edhe njerëve në dijek që është papagjes, do tjetë e hapër për qëtë qytetarët. Dolayısıyla tüm caz severleri, müzik severleri dolu dolu bir caz akşamında, akşamlarında bekliyoruz. I bën gjithve një thirrje të hapur, një ftesë apo më mirë të themi, të vini në tri natët edhe të shoqërojeni me tingujt e muzikës jazz. Patjetër që po interesimi është mjaft i madh, po flas nga përvoja ime personale, që viteve të kaluara ndoshta jo në gjitha mbrëmjet, por në shumicën prej tyre kanë qenë edhe vete pranishme, edhe patjetër që edhe këtë vit ne nuk do të mungojmë. Geçen yıl kendisi de katılmış festivale, çok güzel izlemlerini söyledi ve tabii ki de bu yıl katılmayı düşünüyor, gelecek hafta yani. Mutluluk duyacağız. Teşekkür ederim. Bu nëse flasim për festivalin si të til, po përmendet mjaft shumë edhe nuk ka dilema që në Kosovë tani më njëhet në mbar vendin. Po sa ka arritur që Turkish Jazz Week që mbahet në Kosovë të njëhet edhe më gjerë, po flas në vendet të rajonit e pse jo edhe në përgjithësi në Evropë. Şimdi Jazz Festivali dediğimizde Kosova'da bayağı bir isim yapmış, yani bayağı bir yoğun ilgi gösteriyor. Fakat diğer yerlerde bir değerlendirme aldınız mı? Yani başka bir yerlerde konuşuluyor mu caz haftası? Şimdi ben aslında Kosova'da birinci yılımı yaşıyorum Yunus Emre ailesi içerisinde. VT Parsi Direktori İnstitutu Yunus Emre. Ben buraya geldiğimde Türk Caz Haftası'nın çok yoğun bir ilgiyle karşılaştığını gördüm. Kur kaçen do më ton hera par kur ka ardh, me vërtet është përfolur shumë për javën e xhezit. Gerçekten büyükelçimiz, hele büyükelçimiz bizi sık sık ya tüm büyükelçiliklerde, görüştüğüm taraflarda caz haftasını ne zaman yapıyorsunuz diye soruyorlar diye bizi hep böyle bu festivali bir an önce tamamlamamız konusunda bizi tabiri caizse itekledi. Sa i përket nga e ambasadorve, sidomos ambasadorja e Turqisë këtu në Kosovë, ka qenë ajo që ka insistu se kur do të filloj të java e muzikës jazz, edhe ka qenë një rapor që ka dëgju edhe pi të regon ato përshtypjet e para. Bu sene biraz geciktik, şundan dolayı geçirdik. Malumunuz Türkiye'de bir referandum süreci oldu. O seçim dönemi her sene yaptığımız Nisan ayı içerisinde bunu icra etmemize müsaade etmedi. Gjezi, apo java, më mirë të theme, gjithmonë ka qenë në prill.
edhe po e tregon që këtë vit kemi fillu pak me vonis, po nuk ka qenë probleme tekni, por faktikisht Turqia ka qenë çështje zgjedhore edhe derisa kanë përfunduar zgjedhjet atë, kemi pastaj mundësinë me qenë këto dhe me organizu festivalin. Cazseverler bize bunu yapmayacak mısınız? Hatta biraz kaygı, biraz da üzüntüyle yapmayacağımızı düşünerek yapmamız gerektiği konusunda hep tedkinde bulundular. Nifar kanlon nifar mënyrë një përshtypje se nuk do të bëhet si vjet festivali jazz edhe gjithë kanë qenë të mërzitur edhe kanë bërë non-stop pyetje se kur do të fillojë ose a do të fillojë, pse nuk do të fillojë. Ve evet bu sene yapıyoruz. Bunu geleneksel hale getireceğiz. Kosova'da gerçekten cazı seven, dinlemek isteyen çok ciddi bir hedef kitle var. Bu bizi mutlu ediyor. Ndjehet shumë i lumtur për arsye se siç e thatë edhe ju në fillim, kjo është një festival më që ka arrit traditën, dhe çdo vit është edicion i 6 që po bëhet edhe ja pra e arritëm ta organizojmë edhe edicionin e 6. Anita bir şey daha söylemek istiyorum. Biz 2018'in çalışmalarını şimdiden planlayacağız. 2018 7. Caz Festivali'nin. Artık böyle son anlarda değil, daha erkenden planlamakla daha büyük. Hem Kosova'daki taraflarla da faaliyeti büyüterek icra edeceğiz. Pa tjetër, ju bën të ditur të gjithve që edhe edicioni i 7 do të pregaditet edhe do fillojnë pregaditjet shumë më herët. Do më thonë, java e gjezit, më falë, nuk të të ndalët. Apo, kur që janë partnerët edhe organizatorët kryesorë? Po e dim që Instituti Jonë Zemre është një ndër kryesorët, po cilët janë bashkëpunëtorët e tjerë? Destekle janë liri, sori ola. Evet, şimdi aslında şöyle, gerçekten şu an bu faaliyetimiz Türkiye Cumhuriyeti Piriçine Büyükelçimizin himayelerinde Yunus Emre Enstitüsü tarafından gerçekleşiyor. Türk Hava Yolları gerçekten çok ciddi bir destek sunuyor. Swiss Diamond Hotel gerçekten çok ciddi bir destek sunuyor. Aslında destek sunan başka taraflarda oldu. Başka taraflarda oldu ama bu sene Ramazan ayının da gelmesi sebebiyle programı biraz dar tuttuk. Ve bu noktada iki temel destekçiyle Türk Hava Yolları ve Swiss Diamond'la bunu gerçekleştiriyoruz. Her partnerët kryesor, organizimi takon Institutit Yunus Emre gjithmonë me përkrajen dhe ndihmën e ambasadës turke këtu në Kosovë dhe do me thonë partnerët e parë janë Turkish Airlines, si që tha edhe drejtori, edhe ambasada e Kosovës këtu në Turqi. Me qenë se është ju kemi afru muajt Ramazanit, kjo është arsye pse festivali ka me qenë vetëm 3 ditë, apo vetëm 3 natë, më mirë të themi. Hatta ben küçük bir kopya vereyim, acaba Türk Hava Yolları Müdürümüz ne der bilmiyorum. Ama bir dost ortamında, kimsenin de duymayacağı bir ortamda konuşuyoruz. Atër do të flasë diçka, do të ju drejtorit e Turkish Airlines, drejtorit e Turkish Airlines, ta ushtu kështu këtu askush nuk për adë gjanë. Bir terslik olmazsa Türk Hava Yolları maket uçak dağıtacak o jazz festivaline gelenlere. Më thonë kam e qenë një dhurat për se cilën natë, që është e pregatit Turkish Airlines, edhe kjo po bën të ditur që drejtori institutit Yunus Emre është e prit dhuratën, po besoj që është në pregatitje. Yine Büyükelçimizin böyle beğenisiyle oluşmuş çok güzel jazz haftası hatırası olacak. Bir küçük şey daha olacak. Janë disa pregatitje që ndoshta më mirë është me qenë surpriz edhe gjitha do të shpërndohen edhe për artistët edhe për mysafirët. Bu noktada biz 2018'i gerçekten daha büyük bir etkinlik şeklinde icra etmek için şimdiden bu sene bir şekilde işbirliklerini kabul etmediğimiz, edemediğimiz daha doğrusu faaliyet sınırlaması sebebiyle taraflarda daha güçlü, daha büyük olarak icra edeceğiz. E të regon që vitin e arshëm, do me thonë edicion e arshëm, do tjetë festivali pak më shumë, jo vetëm e trine, do të ketë bashkëpunime tjera, e të regon për shak muajt Ramazanit e kemi bo vetëm trine. Atër, unë ju falenderoj shumë, kemi shumë qka që të flasim për gjezin, 20 minuta të kohës të rezervuar nuk në mjaftojmë, por gjithësësi ju e një gjithmon të mirë se arur të vini dhe të ndani me ne edhe projektet e tjera
që organizohen në kuadër të Institutit Jonë Zemre edhe herave të tjera. Faleminderit shumë që ishit me ne. Teşekkürlerinizi sunuyor. İyi ki geldiniz ve başka günlerde sizi ağırlamak isterim. İnstitüt yani Yunus Emre hakkında, faaliyetler hakkında konuşmanızı isterler. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Të dashur shikues, ishim këtu me mysafirët tan, folëm për Turkish Jazz Week, më saktë edicionin e 6 që pritet të mbahet këto vit. Data dhe gjithçka tjetër tani më i mësuat, këto mund t'i gjeni edhe në rrjetet sociale online dhe mos harroni t'jeni pjesë e festivalit për këto 3 netë që do të mbahet në Prishtinë dhe Prizren. Ishte me ne zotri Mehmet Ylker, drejtori i Institutit Jonës Emre dhe Suna Domaniku, gazetare dhe përfaqësuese kësaj instituti. Ne shkojmë me parashikimin e motit dhe temperaturat për sot dhe nesër dhe rikthehemi në studio shumë shpejt. E të dashur shikues, u rikthyem në studio, sot shënohet dita botërore e hipertensionit. Edhe ne kemi rubrikën Jeto Shëndetshëm, përmes kësaj rubrike do t'ju sjellim diçka shumë interesante. E se çka kemi për këtë të mërkurën, ndjekim bashkë dhe e kuptojmë në minutat të vijim. Çdo të mërkurë në rubrikën Jeto Shëndetshëm, mundohemi të sjellim tek ju këshilla dhe mendime të ndryshme profesionale rreth çështjeve të cilat preokupojnë çdo ditë shëndetin tonë. Sot në ditën botërore të hipertensionit, gjendje e cila është mjaft e përhapur tek ne, do ju tregojmë disa mënyra se si ta normalizojmë presionin e gjakut. Presioni i lartë i gjakut ose ndryshe hipertensioni shkaktohet nga faktorë të ndryshëm. Ushqimi jo i shëndetshëm, stresi, por edhe faktorët gjenetik e shkaktojnë hipertensionin. Me pak kujdes dhe vëmendje, ne mund ta kthejmë presionin në gjendje normale pa nevojën e barrave.
Qelsi kryesor është ta dim se çfarë po e shkakton hipertensionin, pasi kemi gjetur shkakun, vetëm duhet t'i reduktojmë ato produkte. Sësia e madhe e kripës është një nga faktorët kryesor të hipertensionit. Reduktojeni kripën në baza ditore, sepse sësia e lartë të sodiumit lidhet direkt me presionin e lartë të gjakut. Për mes produkteve të ndryshme, konsumoni potas, por jo më shumë se 5000 mg në ditë. Burimet më të mira të potasit me glicemin të ullët gjenden tek fasulja e sojës, fasuljet e konzervuara, salca e domateve, spinaqi, shojza dhe thjerzat. Potasi ndihmon në nivelizimin e presionit të gjakut nëse merret në mas të caktuar. Ushqime të pasura me magnez gjithashtu ndihmojnë në nivelizimin dhe kontrollimin e presionit të gjakut. Sipas studimeve të fundit, është zbuluar një lidhje inverse mes magnezit dhe shtypjes së gjakut. Magnezi ka rëndësi të madhe, sidomos në rastet e hipertensionit gjatë shtatzanisë. Ushqime të cilat përmbajnë magnez janë drithrat, orizi i kaft, bajamet, gështenjat, fasulet lima, spinaqi dhe qumshti. Kalciumi gjithashtu ndihmon në normalizimin e presionit të gjakut. Ushqimet e pasura me kalcium siç janë qumshti, djathi, jogurti e tjerë, preferohet të përdoren për normalizimin e presionit të gjakut. Sasia që rekomandohet është 1000 deri 1200 mg kalcium në ditë. Konsumimi i peshkut është mjaft i rëndësishëm gjithashtu. Peshqit si salmoni, peshku ton, harenga, skrumbi e shojza janë të pasura me acide yndyrore omega 3, DHA dhe EPA, të cilat ndihmojnë në normalizimin e presionit të gjakut. E për ju që nuk e preferoni peshkun, këto acide yndyrore janë të pranishme edhe tek vezët apo kapsulat me vaj peshku. Edhe arrat janë të pasura me omega 3 ALA, e cila përveç ulljes së presionit të gjakut, ndihmon edhe në normalizimin e yndyrës në gjak. E për ju që keni problem me këtë të fundit, çdo natë një gotë me ujë, vendosni 3 deri në 4 thelba të arrës, konsumojeni esëll në mëngjes për një muaj rresht. Yndyra juaj do të përmirësohet dukshëm. Pudra mund të zëvendësoj pa problem medikamentet e ndryshme sipas studimeve të bëra ndër vite. Konsumimi një thelbi hudhër i shtypur në mëngjes, për ju që keni problem me presion të lartë të gjakut, do ju sjellë rezultate mahnitëse. E juve që ju kanë thënë se mbëlsirat nuk bëjnë, kemi një zgjedhje për ju. Hani çokoladë pa problem përderisa është e zezë. Çokolada e zezë ndihmon në normalizimin e presionit të gjakut, por keni kujdes në sasi. Mos e teproni. Përveç shtypjes së lartë ndihmon edhe në problemet me zemër. E cekë më lartë se faktori social nuk bën të anashkalohet. Stresi dhe situatat stresuese ndikojnë në zhvillimin e hipertensionit. Shoqëroni me të tjerët, shmangeni situatave stresuese dhe njerëzve që ju stresojnë. Secili nga ne përballet me stresin çdo ditë, por duhet ta dimë se si ta menaxhojmë. Mos lejoni që stresi të jetë shkaktari i problemeve shëndetësore. Shpërndani pozitivitet dhe mos pranoni ndryshe. E deri javën e ardhshme, miru pafshim. E të dashur shikues, edhe kjo rubrikë u solli disa këshilla se si të mbroheni nga hipertensioni, siç edhe tha kolegja Vjosa Selmani në këtë rubrikë. Ato gjithë përballemi me stresin çdo ditë, por është mirë që të kujdesem dhe të evitojmë situatat e pse jo dhe personat që shkaktojnë një dukuri të tillë. E ndërkaq, tani është koha që të shkojmë me një blok marketingu, gjithsesi falenderojmë sponsorin ton Meridian Express, pjesë e mëngjesit në tribun, dhe juve juftojmë që të mos e ndroni kanalin, vazhdojnë dhe që ndroni me programin ton, kthehemi shumë shpejt me storjet e radhës dhe mysafirët tanë në studio me cilët do të diskutojmë për tema mjaft aktuale dhe interesante. E vetëm pak ditë në ndajnë nga zgjedhjet e jashtëzakonshme. Gati 3 vjetë kemi qenë gjengje që përcjellin punën e kuvendit të Republikës së Kosovës edhe qeverisë së Kosovës.
E për çfarë do të mbahen mend ministrat dhe deputetët e kësaj legjislature? Përmes materialit të përgatitur, do të kuptoni se si një ministre arriti të qëndroj vetëm për 3 muaj në krye të detyrës së saj. Se për kë bëhet fjalën, kuptojmë bashkë përmes materialit të përgatitur. Kishin mbetur edhe dy kritere për t'u plotësuar: rezultatet konkrete në luftimin e korrupsionit dhe ratifikimi marrëveshjes së demarkacionit me Malin e Zi, në mënyrë që të hiqej regjimi i vizave. Derisa vendi ndodhoi në një situatë të rëndë politike, me qeveria dhe kuvendi i Kosovës nuk arrinin të përfundonin kriterin për ratifikimin e demarkacionit, Bekim Çollaku, që drejton të Ministrinë e Integrime, dha dorëheqje për të shkuar këshilltar pran Hashim Thaçit, që ishte zgjedhur president. Dikasteri që drejton të proceset integruese të shtetit më të rinë e Evropë mbeti pa ministër me muaj të tërë. Partia e Kadri Veselit nuk po arrinte të përcaktoj për emrin që do të ulej në vendin e Çollaku. Diskutoi për nënkryetarin Uran Ismaili, zëvendës ministrin e zhvillimit ekonomik Gani Koci dhe ish ambasadorun e Kosovës në Bruksel Mimoza Ahmetaj. Kjo e fundit pas më shumë se 4 muaj vakum u emrua ministre në Ministrinë e Integrimeve Evropiane. E emruar në shkurt të 2017-s, ajo qëndroi vetëm për 3 muaj në këto post, meq koalicioni i qeverisës PDK-LDK mori fund dhe vendi hyri në rrugë për zgjedhje të jashtëzakonshme. Ajo pranoi të udhëhiqte një prej ministrive në të cilat aktualisht janë drejtuar sytë dhe veshët të gjithë qytetarëve të Republikës, me që janë në pritje të heqjes së vizave. Pranoi postin në kohën kur Kosova synonte avancimin e proceset e integrimit në familjen e madhe europiane. Por ajo nuk bëri asnjë ndryshim, as në ministri e as në proceset integruese të vendit. Siç e gjeti, ashtu edhe e la Ministrinë e Integrimeve Evropiane. Ajo pati deklaruar se emrimi i saj si ministër do të jetë shtytje për procesin e integrimit në të cilin po kalonte vendi. Ahmetaj që zotuar se ministria do të jetë funksionale dhe e përkushtuar në përmbushjen e agjendës shtetërore në procesin e rëndësishëm në për të cilin po kalon vendi. Ne kemi nevojë për unitet rreth çështjeve me interes për qytetarët tanë, që Evropën e duan më pranë, të kenë mundësi të lëvizin lirshëm dhe të jenë konkurent të barabartë me të gjithë qytetarët tjerë të Evropës. Partia nuk e la asnjëherë pa një post të rëndësishëm. Para se të jetë ministër, ajo ka qenë ambasadore Kosovës në Mbretërinë e Belgjikës. Prej aty ka mbuluar Bashkimin Evropian, NATO-n dhe Luksemburgun. E para se të shkojë në Belgjikë, saktësisht me 1 shtator 2012, ajo i pati dorëzuar letrat kredenciale të presidenti i Slovenisë, aty ku PDK-ja e dërgoj ambasadore. Mimoza Ahmetaj më herët ka qenë pjesë e kabinetit të Hashim Thaçit, sa ai ishte kryeministër i vendit. Aty mbante postin e këshilltarës së kryeministrit. Ish-ministrja e integrimit u pa së pari në politikë si deputete e kuvendit në ulset e grupit parlamentar të PDK-s. Ajo pati thënë që të gjitha postët që ka pasur kanë qenë të veçanta, sfiduese dhe kërkuese në mënyrën e vetë. Politikanja që nuk do të mbahet mend për ndonjë vendim a ndryshim në proceset e shtetit, me profesion është doktoresh.
Dashur shikues, u rikthyem në studio me mysafirët tan të dytë për sot. Kemi dy mysafirë shumë interesant, cilët që nga momenti që hynë në studio hynë me një disponim më ndryshe dhe një energji shumë pozitive. Me ne janë Kushtrim Aslane dhe Shkëlqim Bunjaku, ju kanë rastë besoj të shihni në shfaqje të filma të ndryshëm. Në mëngjes dhe mirë se erdhët. Në mëngjes, mirë se gjatë. Cili po filloni fare, cili ka një projekt më aktual që të përcjellim direkt shikuesit tan? S'është problem. Unë mas pari desha t'i përshëndes teleshikusit e Tribuna Channel, edhe juve po ashtu, falemderit për ftesën që na keni ftu. Sot ma konkretisht dhe ma një mi ardhë me bisedu pak për projektin Kangur në regji të Luan Kryeziut, ku është dhe producent Agron Kryeziu, po unë nuk do t'isha fokusu dhe me thonë gjithkohën për këtë projekt, sepse nuk dhe me thonë mi qita shkejt në pas, sepse nuk ka dhe atër premiera, dhe me thonë, e filmit epizodik, nuk ka... Do shë informatat përgjësme që tjesht dhije që ditë shka po bëhet? Po, që të desha me thonë, është një projekt shumë serios, për irë parë është ka bëhet një diqka, unë e menej që është diqka shumë interesante, që su botëna, një zhëndu shumë interesante, ku gjithë shka ndodhë brenda një kamerës fshehur, është një limit kohorë, dhe me thonë, që e ka temporitmi në brenda filmit. Mona dhe skenarje të regon paka shumë në gjarjen, po është shumë më rëndësi sepse... Si është edhe një remri filmit? Është gjithë mund... Kangur. Kangur. është dhe me thonë, tonë kohën është tension. E gjdo sen pritet me ndodhë. Adin të na nuk kanë bo halat diqka ashtu, po të i falendru dhe me thonë Luanit edhe që na ka zxedhë, kuptohet se për erë pare ka thyë dhe historiatin e audicioneve në Tiran, që së mbatë men, jo ndiku numri 679 veta kanë marë pjesë në audicion. Edhe imagino, dhe me thonë... Sa ka qenë numri që është dashë për zhidhen prej këtyre? Po, dikon rrëth 30, kushtu, nësë zga bëja, po? Ka kalu 30. Ka kalu 30, pa imagino, dhe me thonë, në gjdo film që është bënë Tiran, nuk ka qenë numri aqë i madhi audicionit. Sa që shpesherë dhe milionin kemi bisedu që te bëjmë një film tjetër për audicionin, se është diqka shumë e re. Ka pas shumë të interesum, po edhe prej Kosovës ka pas shumë të interesum, edhe pse njerës nuk e kanë ditë që audicioni kanë mujtë me bo edhe vetëm përmes Facebook-it, përmes rjetëve sociale, e-mailit. A kanë qenë aktorët vetëm ka Kosova dhe Shqipria, apo në përgjithsi trevat shqiptare? Kitë trevat shqiptare. Nuk është përcaktu për një trevët vetëme. Kur njerës të kanë kuptu që kanë mujtë veç me dërgu CV-në përmes e-mailit, e nesë kanë fillu, ua, nuk e kena dit, a bon, kështë që veç u rritë numri, u rritë, dhe ka kalu, ka eskalu. Ka eskalu, në fakt që dhe jashtë venit, do me thonë, prej Greqis ka pas aktor që kanë konkuru prej Amerikës, prej gjitha ndenë për botë, është një projekt shumë serios edhe po shpresojmë tash me hajre, që thojnë. Po, skenat dhe regjia janë... Luan Kryeziu. Ka Luan Kryeziu. Regjisor shumë i njohër për neve, se është mirë me cekë për... Pa tjetër që po... është një regjisor shumë i mirë i cili ka bo, dhe më thonë, filmin Heroi, ka marë shpime ndërkomtare, unë kam shumë respekt edhe me të regu drejt qysh kur ka qenë, dhe më thonë, edhe ma herët, pa ta pas një farloj dëshiret ma dhe të punoj diqka me Luanin, se kom punu me shumë regjisor në ndryshme këtu dhe jashtë vendit, po me Luan Kryeziu në s'kom punu hala është projekti parë dhe është një farë emocioni i veçan, ta thëmë drejten. Në më thonë, faza e përgjedhët vetë se ka përfundu, tani më. Po, aktorët janë përgjedhur që të t'jem pjesë e këti projekte. Janë përgjedhët, po. A kur me ndohet të filloj pjesa ta ma me realizimit, implementimit, edhe ndoshta kene ndo një parashikim sa do të gjatë, kur duhet jetë projekti final nduar të publikot. Apo folë, apo folë. Apo folë, apo folë. Se kështu jam marë bjallën e dhe. A problem, e kemi a pa përvizime, kështu që... Po prezin që këtë javë me në dhonë dritën e gjelbërt me fillu me gjirime. Po nuk... Me sa di, nuk kjovë në epizodin e farë është shkëllqimi e ka afsirë më shumë, përshka këse në gjitha epizod ka më koni aktor dhe aktor cilët kanë me pas hapsirë më shumë për më promovu përshka numrit matë të aktorve në serial. Apo, ku do të mbajnë gjirimet? Arshtë aktuar tani ma do t'i... Kryesisht në Tiran, do t'kej du me thonë edhe në Prishtinë, po do ashtë ta mund të lidhë me pyetjen ma herët që the aktor, janë gjitha ndej du me thonë, po ma shumë dominojnë të ka aktor Tiranës. Ka dhe aktorët Kosovës, jem një kast me e vogël pak aktorët Kosovës, po mbi gjitha unë nuk e bëj këtë dalimin Kosovë-Shqipëri, se unë një shofë si një. Apo, e përmendit ma herët që është një projekt madhorë, diçka ma ndryshë se që jemi mësuar, ndoshta qojë ma herët edhe për më tepër nga një regjisore, skenarist i tillë. Po, cila është ekipa që qëndronë mbrapa gjithë këti projekti? Besoj që duhet jetë një ekipe madhe
për ta realizuar në mënyrën më të mirë të mundshme. Po, krahas aktorëve që janë. Është Iliria. Pjesa e rëndësishme. Është produksion, më falë, se të mora fjallën. Lirisht, lirisht. Është produksion i Leon Krizit, është Iliria Film. Nuk e di sa ka në prapa ekipës kasës aktorëve, për shkak që na i na fokusu më shumë më marë me rolet të tona, se sa me ekipën teknike. Po besoj që ka më konte edhe një numër të qaqë sa i na aktorë në prapa vi, në prapa skenë. A ke mendu? Se ku mendu qëta? Ku mendu që kena me pasë shumë relax edhe... Po mendoj për film. Për ekipën teknike, asa edhe njëherë se ku mendu se sa vetë tjerë ka më konë në prapa vi, gjithë t'jo më fokusu për rolin, për skenat, për... A me ndohet që një premjere këti filmet të mbahet Kosovës e Shqipëri? Filmi ka me qenë serik, ka me pas... Serial, në fakt. Oshë film epizodik, në fakt. Po me ndohet që premjera ako më mojtë në Tironë. Ndoshta për shumë arsye... A me ndohet realizuat brenda aktivite? Po, pa tjetër, pa tjetër, që se si. Të me thonë, fillim me siguri Gjironë dikur edhe 5 epizoda, ndoshta për fillim, pas taj... O në vazhdojnë tjerat. Po cilat janë projekte tjera, ndoshtë në shkëllqem, nuk besoj që është i vetëme që je angazhuar. Jos. Na njemi edhe shumë vite më herët edhe e di që gjithmonë këtë fush ke qenë aktiv, jo vetëm si aktore dhe si shkrimtar, po këthejemi më vonë të kjo pjesë. Cilat janë ndoshtë projekte tjera kryesore, një film i përmendur Elvis Walks Home, diçka më tepër ndoshtë për ekipë realizuese edhe qka ka qenë tema, ndoshtë edhe roli jëtë? Po. Filmin Elvis Walks Home është një film ku është koproduksion në duan tri shtete, është Britania madhe edhe Shqipëria. Këtu në Britanit madhe duan hin edhe Walesi. Producenti këti filmi që du të me cek pa tjetër është Mike Dunn edhe skenarist është Jonathan Pryce, duan është një bashkëpunim me Fatmir Koçi, Koçi Production. E kanë bo me regjisorin Koçi një film, dhe me thonë, një zhëndë shumë interesant. Që me të thonë drejtën të na zakonishtuot që temat e luftës pak edhe ju në konsumu. Po unë e menej që kjo ka ditë ku me prejke dhe luftën, nuk e ka bo gjithë kohën luftë, është një njëri shumë interesant ku vijin forcat britanike dhe me thonë si paqëruajt një luftë në Balkan ndodhë aty, edhe pas asoj luftë në Balkan dhe me thonë vjen personajin i Mikit që e kopion Elvis Prislin, vjen nga Londra dhe në pak të imitën Elvis Prislin, së është Andra ti të bëhet si Elvis Prisli, dhe vjen Shqipëri i arkton forcat britanike dhe aty e zen lufta. Në fund e marrin disa fëmi, dhe me thonë, në farë mënyrë e arrestojnë me armë, po aty nga fëmi, dhe me thonë, ka Romë, ka Bosnjak, ka Shqiptarë, gjithjen aty, dhe vetëm në qëllim e kanë vetëm që të shpëtojnë, dhe me thonë, nga lufta. Dhe në fund bashkohen me... Kër e shojë një person tjeli duke si alejant, të që është këj puna këj me gitarin luft, imagina të manë është një tem shumë ka ditë me prejk mirë, po supozojmë që i filmi tash po flitet që ka me shku edhe në Berlinare, edhe në Venecia, në festivalin e Venecis. është një tem shumë e mirë, besoj që premiera u dha në fakt, po u dha u konë ma shumë kështu me dyrë të mbyllura, veç për aktore dhe për disa njerë që janë mas zxedhën që i kanë ftu televizionet dhe kështu. Po të premjera do tjetë tjetër, do më thonë që e kam bo për njerës tjerë, e kam bo ka të tori nëse zgabëj, do tjetë pra filmi do shfaqet, nëse kanë interes, besej që i kam me dhonë edhe për Cineplexin këtu të ku është në Prishtin. Mu më ka dhonë një mundësi e mirë, aty e këmë lujtë një komandant sërb, është një personaj shumë mjathë kompleks, do më thonë është pa kur fa në ndjenja njerëzore, a i s'ka ndjenja njerëzore, nuk u konë letë me lujtë, ha thëmë drejten, se me dohal pak e vetës. Po, kjo është profesioni jonë, duhet të bëjmë, e kena pas momentet fështira dhe gjatë gjirimit, se kena përdorë plumba manover, po dikur na u hargjumë dhe ka pas rast dhe ku e kemi shkrep kështu. U konë shumë e kujdes dhe më në duvë me boat pjesë, po deshti zoti u realizu në mënyrën finali shumë të mirë, edhe kemi qenë një kast e aktorëve shumë të mirë aty, ka pas aktorë që jënë shumë të njërë, megat njërë, dhe më në që ka nërë për Londrës, Po, ka pas edhe aktor ma shumë për Shqipnis, për Kosovës kam qenë unë dhe Fatën Gërbeshi, një djallë që është në Londër tash, është i Kosovës, ma nuk ka pas aktor tjerë. Apo, e përmende këtë rol, si më të fundit, ndoshta edhe qyshje ndje me lu, diçka që të ka detyru me dalë jashtë vetës. E dëgjoj shpesh edhe prej aktorëve dhe prej këngëtarëve, u klasin për këngë, respektivisht për role, që e kanë vështirë ndoshta me nda dhe me pas një të preferum. Po, ta bëj këtë pyetje edhe ty, a ke ndonjë rol që ndoshta
e kishe lujt prap me shumë qef, qoftë në teatr, qoftë në film. Ja, bëj si ata shkrimtarë që thonë poezitën si puna fëmijëve, i duhet gjithë. Nuk po dyshoj që i do në gjithë, vetëm dështë të një. Një që të e kanë shumë ica dhe në. Jo, une, ta thënë drejtën, nuk dimi dalu tash, okej, kum pas personajës që i kum ndasht, me tregu drejtë një personajës që i më ka metë në kokë, nështë edhe pse kum pas shumë komplimente, se veç kush të rënë, se gjdo aktor, gjdo artist në përgjësi, ka nevoj mundi për gdhelu. Edhe një personajës dhe më dhënë që une kum ndasht shumë, edhe është revizori, dhe më thonë drama Nikolaj Gogol, e luj Anton Antonovicin, dhe më thonë shfaqin teatr, në regjinë e Spiro Dunit. U ko një karakter shumë kompleks se a i ka qenë kryetari bashkisë Petersburgut, dhe më thonë gjithë kohën i thotë tyne mos e vjedhni shtetin rusë, dhe ndërkohë a i është një korruptu në dimfyt. Është një karakter shumë kompleks, u konë shtirë me realizu, ta thëmë drejtën, po me punja kena dalë me një regjisor që shë Spiro Dunit, i ka një background perfect, është regjisor shumë i madhë, është pak kështu në skenë, si temë është pak i reptë në prova, po unë ja bëj halal, se është e du shumë edhe përshëndesim nëse vjenë koha në dëgjënë base, se këmë po një kohë gjatë. A pa tjetëra kanë mundësin që të shojnë edhe online emisionin edhe gjithë intervjisën, kështu që besoj që po. Kushtrim, përveç kanë gurë që veç e diskutun dheri me tani e këtë film epizodik, projekte tjera, ndoshta një që do të dojë ndaje me shkuësit tonë, si që është filmin më falë, që ke qenë pjesë? Okej, e përmende filmin më falë. Kështë ndashtë me dajtë pak prej filmit më falë. Kur këmë fitu rolin të filmi më falë të Besim Ugzmajli, e falim të rojë. Edho në senjo. Isha pak kesh me... Nuk i di, në qatë kohë më konë një periudhë shumë të keqë e tjetës, e këmë marrë shumë keqë. Edhe me emocione po flasë. Edhe vjen Besimi, dhe të qështu qështu e kom një film, e kom një rol, edhe a do marrë me lujtë, edhe nuk vesë, kur gjo marrë shumë, është të po. Po kanë hezë shumë mirë, ka hezë me gjerime mirë, është një rol, një djali tri që manipulohet edhe shkon në një luftë atë të huja. Po mënyrën që është e trajton në gjarin, filmin, problemin, është jashtë zakonisht i mirë, po pritet me jesë në për festivalit, për filmat shkurt një orë në për botë, po presmi sukseset në dhaja, se është në gjarë është shumë aktuale në Kosovë, sidomos kohës fundit, manipulimet që përbohen, duke e qitë fejen për bazë, duke mësë pas fare të bëj me fej, edhe të rritë që po janë pak të informu me fej, edhe po bim prej manipulime për tila, filmi është po presim suksese shumë të ndaja, më shumë se po të flasë për këtë film. Atërë dhe ne urojmë që dëgjojmë sa më shumë suksese për këtë film edhe tjerat projektet jujat, po përveç temave që i përmenë dheri më ta ne që zakonisht një tema më serioze, je pjesë dhe disa projekteve të stand-up komedive. Ndo shta, diçka që më pak janë mësuar të shojnë shikuesit tonë, po për mendimin tim, do t'ishte shumë e mirë pritur të kemi sa më shumë stand-up komedi, edhe unë do t'ishte aty në rejshtin e parë, si shikuse në gjdo edicion të mund shumë. Po flasë. Se jem shumë entuziasë sa i përket këti projektit. Projektit është i shkëlqimit. Shkëlqimi ka shkrujt. Jo, është i joni, po është i shkëlqimit. Shkëlqimin ka pëtun projekt. Me atë material që e kena dhe që e këm po, është jeshtë i azakon shumë. Unë vetë jam aktor, po një kërë i këm ledzu dhe kërë i këm po, këm kesha dhe me lotë. Se ka fasë si momentet të bukra, të këndshme, nuk janë banale. Po, atë shmirë janë të shkrume në rima, në poezit, se është loj poezis të shkrume në rima që e shtjelon në gjarit, edhe në gjarit cilët janë në stand-up komedi, mu më kam bëhë muni shumë mirë dhe këm kesh, dikur s'ku mujtë vasë, mi kesh, jem nale, këm të më vëmë, jam tanë, s'po bëj. E kanë atë veçantinë edhe. E kanë, jenë shumë të këndshme, me nëzitë që po presme që dhejmë fundë. Ku... Se në procesës si për. Në procesë, do më tënë, akoma nuk kemi diçka konkrete? Jo. Pritet, kemi ndo një plan, do shta? Jo. Kur pritet përfundohet? Po pysë ma te, po përshka që jam shumë entuziaste dhe besoj që kome marrë dhe ftesën, do shta, me qenë? Pa tjetër, jo te, gjithë stafit teknik të. Unë mas pari, mas jo lidhë dhe shtema stand-upit, se nuk kisha nërta për me full, sëtë për këtë temë, se ishtë tema filmit. Po, me thonë drejtën, une këtë teme kam si synopsis, dhe mojnë që e kom qitë, edhe si ide në fakt e kom pasë të kaheshme. Si ide e kom dikun që, mu i me thonë që 10 vjetë, ndoshta, dikun 10 vjetë i ka, po.
që e kam idenë, po kur njët është shumë interesantë. Kur aty kur dënë diçka më bëhë, nuk bëhët, më së në realizënë. Diçka shkoj ke... Në kishë ngecje në proces. Ka pas aktor të durë. Garan. Në sigurinë. Se atër e po se kom njohë kështë. Më ne kom njohë si aktor, po se kom... Po. Edhe e kishë akështu si ide me bëhë, edhe kjo loj, qka është shumë rëndësi që du të me cekë, pa tjetër se që kjo loj teatri që du me bëhë, është të quhet teatri hije. Që është shumë, dhe me nuk është i letë për mu realizu. Edhe është një sfide madhe, edhe unë gjithmonë jam nga ata aktorë që ku ka rrezikshmëri du. Kam qef, dyqysh, nuk i ike rrezikshmërisë. Bet skena për mua është e shenjt, edhe du të me ta dhonë atëfar ndjesinë e rrezikut, ku ti e impresion, sepse jetë aktorit në teatër, unë e shoh paka shumë atë krahasimin bregu dhe deti. Dhe unë jenë kontakt publiku, është një farë mënyre, deti ti e bregu. Unë gjithmonë pret. Dhe ata nga ty, dhe me thonë, është interakcion. E, dhe me thonë, kër e ki qatë piesë, me e bo, e ki një farë përgjësijet madhe, dhe me thonë, e këmë diskutu me pak aktor, të thëmë drejten, dhe me regjisorin Kastrëve Saqipin, cilin e përshëndes, dhe tjetë piesë e këti projekti. Ta shpeceki se nuk është nëj asë diqka se u vendosa e maherët, po du me thonë që tash në shtadhe është momenti dur ku, adin, kur donë zoti, me t'i bashku forcat, tash edhe me kushtën, me disa dëmonë, basë të tamoj edhe një audicion, pa tjetër s'kom qare, se du t'a di. Falderit. Edhe për aktor tjerë, po kushtën e kom zgjedhë, ta thëmë drejtën kështu, se kushtra e di sa do pak se është edhe idiotizm të nëse mon audicion për një njëri t'i shenje si aktor. A më kuptën, e din sa do pak, t'i e mon për hirë profesionalizme, po kur e din t'i ato s'ki nevoj me e thirë nëse vish e din qka konë të. Edhe unë mendoj që kushtrën e kum ftu në atë kuptimin se e di qka ka, se i kum po projektit e ti, e di që shlunë edhe e disha sakt qka mund mi flejt, cila poezi mund mi flejti. Dëmonë... Sa si kletë kur folë dikush për ti. Jo, po, është realiteti, ta shumë, na po folim realitetin. Edhe këtu është e bukra si kjo e ceki ma erët është rrim, po ti na rrim dush me shëndru dëmonë si njarje, ti me tregu si njarje të poezi. Në fakt, ta është poezi, bellet për shtalë titullin e kum hek ato e kum bo stand-up parody. Parim. Jo, komedia, po ajo është komike. Po pa dyshim që sa do e bukur, ndërsa ti jetë një vepër, një skenar, një diçka, është shumë e rëndësishme si transmetohet përmes aktorit tek publiku, ajo është e paevitueshme. Po brenda kësaj do të ketë. Duket që e keni gjetë ekipën edhe po. Po thon prapë mezi po pres më e parë. Po brenda kësaj do të ketë edhe surpriza të tjera, domos, unë duam të futë brenda stand-upit, brenda poezive duam të futë pjesë tjera, ku për publikun do të jetë ndoshta diçka e re, që s'e kanë bëu të na. Është përvoja e parë kur shrim për një stand-up komedi? Po, për stand-up po. Po, jo për shfaqe, po për stand-up si proces është hera parë dhe jam shumë entuziast. Kove të fundit jam të unishtë shumë një sigurët në projekte, zakonisht të kom pas, ndështë të përshka këtë filimit karierës të kom pak ma fështirë. Po, ta shumë të unishtë shumë sigurët, se do mos në projektin në Kangurë dhe në projektin e stand-up komedis, me nëse që po presë me tonë Harry Pënjësën, se veç e kena... Kena fillu me qitë në letër, edhe me nëzë që po presë, nuk e di pëse kom qatë entuziozëm. Ajo është edhe më knoqtë, tu punu se, për në me është një sen shumë e mirë se dhe ti knoqështë, dhe me tonë, kërë i ofrëm diçka publiku t'il, është një zhëndër tjetër, dhe me tonë, për stand-up-ave. Adhe një kumë ndryshu kajen që shtojnë, kumë bo qka kumë dashë, një farë mënyre. Bile dhe titullin e ka shumë... Shumë fani, po se di s'kisht do kish pas efekt me tregu ta se... Nëse është befasia tër, po e lëmë s'pëprishim befasin dhe sa ti vjen koha, po besoj që do ndëgjojmë shpejt edhe për këtë projekt. Po, ndoshta te projektet ndërkomtare, do të shrajë të dija nga ju të dy bashkëpunimet tjera edhe në nivel ndërkomtar, ose projekte tue që ndoshta kanë shënu suksese, që do t'i konsiderojnë si histori suksese, jo vetëm Kosovë, po edhe jashtë. Dhe më dhënë që i kena... Që i keni projekte të tua deri më tani, qëka do që keni pas? Qofë në film, qofë në teater? Do shë qëka do të veqonit? E di që keni pas shumë, edhe shumë për e tyre do shë edhe nuk ju kujtohen. Së fundit që kësha dasht me cik, është një projekt që më bështet prej qeverisë Merkelit, po jo direkt për mes neve, për për mes komitetit Helsingut. Kjo është shumë rëndësi. Është, nuk është asë film, asë teater, është animacion, që unë e këmë sfidu vetën me provu edhe në animacion. Unë këmë dashtë me ndajtë një histori të mbjetesës luftës, se ashtu e të shuj vetën si mbjetumi luftës. Nuk këmë dashtë kur mu identifiku ashtu, po fati ka qeni tilë, që unë jam shësa gjallë dhe këmë bjetu që asaj.
është një histori ku një pjesë ushtrisë sërbe ka ardhur në një fshat në Luginë, sonjë prej Luginës Preshevës, edhe ka bastis këtë fshatin, po me pretendim që për bastis, po realisht i nakon në tyt të pushkës. Fati mirë që kërkur se lëndu, edhe në këtë story e këmë shprej përmes animacionit me të rrit aktor, artistat Prishtinës dhe Beogradit. Po në këtë projekt e këmë bëhë në bashkëpunim me Prishtinë Beograd, qatë storyën e animacionit si këmë bjetu në luft, e këmë bëhë në Beograd, nëse mund të quajmë ndërkomtare. Pa tjetër që po, përfshjet, jashtë asoj, po dhe është diçka më ndryshe, është animacion, ndërsta që... Gjatë që për mu konë shumë sfiduse, si proces. Ja dhe ka dalë mirë, besoj, apo? Jena të i prita që është në post-production, projekti, po të thojnë fjallë të mira, nuk e këmë falja, po presë. Dhe prejcim të ashojmë edhe ne, dhe besoj që do të njëftojnë edhe ku keni projekte të radhës, me shumë dëshirë dhe ekipa jonë do të vi edhe do shta edhe të gjirojt një pjesë që takime edhe pjesë programit të mëngjesit, pse jo edhe hirave tjera. Po, sa i përket librit, e përmenda shkëllqim që do të këthejemi më vonë, përveç punës e aktor, e kem me shumë pasion, do shta ose pjesë të veçantë të ndën edhe shkrimen. Aktualisht, je duke shkuar një libër nëse nuk gabaj. Dy në fakt. Dy, e cilat janë temat që shjellon në qëfar formati janë këta libra, nëse nuk është sekret. Jo, është shumë interesant se kam cek edhe me një mision ma herë, një televizion tjetër. Poezia është nuk është që të kisha të ndjenje, të marrë lapë se një ditë do të bëhem poet, që shfillojnë shumë. Poezia është një diçka që ti fillon në ashtan nga një diçka e mbrendshme, që të lënë mbrenda dhe ti duhet me e qitin letër, se ka shumë njëz në ashtan vdesin me atë ndjenë. Edhe unë jem një tip që shpërthej, her pasere. I koma të farë supernovat këtu, të universit mrena, kështu e qesë bam, edhe ku me qitë faktin letër. Po e bukra e këtë kësaj është se më ka lindë instiktivisht që o këshadhonë edhe trive dhe më thonë që po fillojnë me shkrujtë. Ska lidhje pse ka gabime, letë e bojnë. Adhen, shpesh ju thëmë qithin e në letër, së është mirë. Dhe kam fillu me shku, dhe më thonë, tash një pjesë të romanit, që kam fillu, ajo të regonë, dhe më thonë, për një këndvështrimi tjetër, për në fakt është gjysme e jetës të në. Amo në fakt nuk e të regoj që jëmë unë. është një personaj brenda në lagje, dhe më thonë, ku unë jetoj dhe ku jëmë lindë, është një lagje amazing. Unë e kom thonë me Art Spielberg, aty kishë bo film. Se ka gjithë shka. Cila lagje është ajo, po më bënë kurioze me ditë? I kanë thonë, përpara qarshia vjetër, është, du më thonë, te gjamia madhe ku është, dhe rrugës drejtë. Kam parasysh, po. Jo për gërmia e rruga drejtë. Po. Ajo është lagje, aty ka gjithë shka, shetë gjithë shka. Unë e mënej që edhe është një ndër frimzimet e mija që unë është ajo marë më aktrim. Se aty është e pa mund në fëmija si të lindë, aty delë shetë diqka. Edhe më ka frimzu shumë si lagje, këm po gjona që ka asë në filma si këm po, po të thëmë sinqeresht, edhe i këm qiti letër. Oshtë pjesë e romani që po zhvillohet, ka personaje pa fond, personaje që nuk mund është me imaginu asë truni me ta perceptu që egzituen ata njerës. Që ama i këm pak edhe i këm egzageru, ta shumë një liber, kuptohet, sa autori bënë që ka dush. E më të eshtu që atë pjesë dhe më thonë të romanit, edhe librin me poezi, Libri me poezi do të quhet Muret, se kur isha i vogël, dhe më thonë, prej shumë vështirësive njëtë që i kumë pas, edhe prej normal koha e pushtimit sërbe, ka që i marrë një e madhe, në edhim, në atë kohës kisha atletorit mjaftushëm për me shkru poezi, edhe nuk ishim tolla për me ble fletore, edhe kam shru në përmure, ka ndodhi rrujsha në përmure, si fmi se dhe djeqarë, kuptohet poezi amatore për fmi, po i shkujsha në përmure dhe reshtat. Dhe prej ati momenti, do më dhonë, këmë kuptu që ka diçka në mu. Edhe vetë fakti që Muret kanë qenë piknisja jemë, edhe më ndi që titullin e librit mi alonë Muret. Titull interesant, po dhe besoj që edhe poezit do t'jenë diçka prej edhe përvojave tua, ndoshta edhe eksperiencët. Po, po gjithmonë është shumë interesant se e kumë patë shumë njerës kërë ja të regonë për shambull një poezi, u, ty të paska ndodha, adhe? E kanë këto, paska ndodha. Jo, do më zdoshme, ndoshan gjithdo poezi, por një nisme t'il që nisim të këtitulli. Po, se autori për shambull... Titulli simbolizën një shka të ndër, po jo pa tjetër gjithdo poezi të ketë një përvoj. Jo, se autori mund më bazu për shambull, zdo autor mund më bazu për shambull një njare me marta shtë kushtërimit, pak të anitës, pak të ati, dikujna dhe e formon t'i vetë një. Nuk do më thonë pa tjetër që me kriju t'in një të sen tonin.
Kushtir, me të shkëlqim, faleminderit shumë që ishit sot në programin e mëngjesit, që ndatë kohë për neve, përmenda edhe në fillim, po e them edhe në fund, dhe nisëm energji pozitive, po e përfundoj me diçka të tillë, e shpresoj që po arrim me transmetuar të shikuesit ton, edhe ju presim edhe herave tjera. Faleminderit të juve. Të dashur shikues, ishin me ne Kushtrim Aslani dhe Shkëlqim Bunjaku, me cilët diskutuam tema nga më të ndryshmet, projekte interesante për cilat besoj edhe ju u njoftua tani më. E ndërkaq tani është koha për kuriozitete. Sjellim sot një figurë të njohur të dashur për gjithë, e veçanërisht Perëndimin. Është Benazir Bhutto, gruaja që mbahet mend si simbol i demokracisë e që jeta i përfundoi në një atentat. Për më shumë ndjekim bashkë materialin e përgatitur. Njihet si figur shumë dimenzionale në botën muslimane. Ajo bëri revolucion. Gjatë gjithë kohës luftoi për promovimin e të drejtave civile. Është femra e parë që u zgjedh për të drejtuar një shtet postkolonial musliman. Është Benazir Bhutto, femra muslimane që ishte dyherë kryeministre e Pakistanit. Ishte lidere opozitës kundër presidentit Musharraf, derisa ra viktime një atentati në vitin 2007. Bota përëndimore vlerësoj se personi që kishte qëlluar atë, kishte qëlluar kundër së armës në Pakistan dhe gjithë procesit paqësor për muslimanet e lindjes së mesme. Për ta u thasë se vdekë si martire, shprehje kjo që për kulturën muslimane vlenë sa pavdekësia. Suksesi saj në politik pa dyshim që lidhet edhe me jetën e saj familjare. Ajo ishte vajza e Shahet Zulfikar Ali Bhutto, që ishte një lider politikan dhe ish kryetar qeverie. Nëna saj ishte Nusrat Bhutto, ish antare parlamentit dhe zëvendës kryeministre e Pakistanit. Nga vendastit aty, ata quheshin kandidatë e Pakistanit. Vajza e një familje të shquar diplomate, frymëzuese demokracisë, pritej të dominonte në zgjedhjet e vitit 2008, por tragjedia me vrasjen e saj tronditi botën. Mira njerëz u mblodhën në Pakistan për të nderuar trupin e liderës së vrarë. Benazir Bhutto ishte në Rawalpindi për të bërë fushat për zgjedhjet e ardhshme. Ajo kishte përfunduar fjalimin dhe po largohej prej andej kur ndodhi atentati. Pas disa vjetësh mërgem të imponuar nga jo vetë, ajo ishte vendosur për të kthyer në skenën politike. Derisa po largohej, ajo nuk mund të rezistonte pa i përshëndetur mbështetësit e saj nga dritarja sipërme makinës së saj. Dhe ky ishte fundi fatal, një person që priste qëlloi mbi të dhe më pas hodhi vetën në erë. Ajo dërgua me urgjencë në spital dhe luftoi për jetën gjatë një ndërhyrje emergjente kirurgjikale, por nuk arriti të mbijetonte. Gjatë fjalimit të saj në tubim, ajo vetë kishte thënë se ndodhej në rrezik. Ajo vra bashkë me 20 persona të tjerë pjesëmarrës në tubim. Pas ngjarjes, presidenti i Pakistanit shpalli 3 ditë zije kombëtare. Thirrjeve të tij për qetësi nuk ju bindën qytetarët.
Dhuna shpërtheu në disa pjesë të vendit, e veçanarisht në vendin e të ngjerës Buto, ku mbështetësit e saj dolën në rrugë. Ata i vun zgjarrin rajoneve të policisë, bankave, dyqaneve dhe makinave. Vrasja udhëheqës së opozitës në Pakistan, Benazir Buto, është dënuar ndërkombëtarisht. Këshilli i Sigurimit i Kombëve të Bashkuara thirrën një sesion urgjent për situatën në Pakistan pas vrasjes së saj. Sekretari i përgjithshëm i OKB-s Ban Ki-moon denoncoi atë që quajti stul mbi stabilitetin dhe proceset demokratike të Pakistanit. E presidenti Bush tha se këshbërësit ishin ekstremist vrasës, që ishin duke përpjekur të pëngonin demokracinë pakistanize. Rusia tha se vrasja ishte një ngjarje rrezikshme që mund të shtojë mungesën e stabilitetit në prag të zgjedhjeve në Pakistan. Ndërsa India e çmoi të ngjerën si një udhëhecse të ushtruar që kishte punuar për përmirësimin e marrëdhënieve me Delhin. Britania e thelsoi vrasjen si një orë tragjike për Pakistanin, e Kina shprehu tronditje nga kjo ngjarje, ndërsa Franca e thelsoi si një akt të urryeshëm. Ndërkohë pati njoftime se Al-Zawahiri, numri 2 rjetit terrorist të Al-Qaidës, ka urdhëruar vrasjen e kryetarës së opozitës pakistaneze. Kështu pati deklaruar njëri ndër zëdhënësit organizatës terroriste, sipas të cilit atentati u krye nga një celulë lokale. Televizioni publik pakistanez për vrasjen e Butos bëri përgjegjës liderin e talibanëve Baylutullah Masud. Ish lideria pakistaneze në moshën 16 vjeçare shkoi në Universitetin Harvard. Në vitin 1973, baba i saj bëhet kryeministër dhe në vitin 1977 në Pakistan vendoset gjendje jashtëzakonshme. Baba i saj arrestohet dhe ajo vendoset në arrest shtëpiak. Baba i saj ishte ekzekutuar me varje nga qeveria ushtarake e Pakistanit në vitin 1979. Ajo bëhet lider e Partisë Popullore të Pakistanit. 6 vjetë të ardhshme i kalon në ekzil ose në arrest shtëpie. E në prill të vitit 1986, kthehet në Pakistan. Martohet një vit më vonë me Asif Ali Zardarin, një biznesmen dhe dyherë i zgjedhur antar i parlamentit. Ajo bëhet kryeministre e Pakistanit në 1988, por presidenti i vendit e shkarkon qeverinë në mënyrë të paligjshme pas 20 muajsh. Në pushtet vjen sërish partia e saj, e qeveria sërish shkarkohet në mënyrë të paligjshme në nëntor të vitit 1996. Pas vitit 1996, Buto shkon në Itali për të kthyer më pas në vitin 2007 për të luftuar për demokraci në Pakistan. Nëna e tre fëmijëve vdes në atentat në vitin 2008. Të dashur shikues, u rikthyem në studio për të ju lënë këtu në shoqëri të programeve në vijim të përgatitura nga Tribuna Channel. Me këtu po e përfundojmë edhe programin e mëngjesit për këtë të mërkurë, duke ju falënderuar që edhe sot gjetët kohë dhe qëndruat me programin tor për plot 2 orë, orë për mes të cilave ne u munduam që të përcjellim tek ju tema nga më interesante, të cilat patëm mundësi të diskutojmë me mysafirët tanë në studio, e për më tepër edhe storje dhe informacione nga ngjarjet më aktuale nga vendi dhe bota. Në gjithsesi, ju rikujtojmë që ju mund të vazhdoni të na shkruani në faqen tonë zyrtare në Facebook, duke kërkuar mëngjesin në tribunë, për më tepër gjitha emisionet e programit tonë dhe materialet e përgatitura mund t'i gjeni edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube me po të njëjtin emër, mëngjesin në tribunë. Ne falenderojmë gjithë ekipën realizuese të programit të mëngjesit, falenderojmë sponsorin ton Meridian Express, Minimax për veshjen time, Beauty Center Shipe në Dardani për flokët e mia.
E juve ju lëm në shoqëri të lajmeve flash të zhvillime më të fundit nga vendi dhe bota, lajme këto të përgatitura nga kolegët tanë tek Desku Informativ. Deri nesër në orën 7:15, mirupafshim.